Vetëm 3 ditë pasi të burgosurit në paraburgimin e 313-s në Tiranë protestuan pas daljes së një të izoluari me koronavirus, Ministria e Shëndetësisë konfirmon sot se numri ka shkuar në 13. Burime pranë Ministrisë së Shëndetësisë bën të ditur për syrit të vë se 13 të burgosurit që ndodhen tek Jordan Misja janë identifikuar prej gjurmimit epidemiologjik të bërë nga IShP. Po të njëjta burime thon se 13 të burgosurit nuk kanë shfaqur simptoma dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. I burgosuri i parë me COVID në burgun 313 u identifikua pak ditë më parë, ndërkohë që ende nuk dihet se si është infektuar 42 vjeçari italian. Ndërsa në paraburgimin 313 tashmë janë identifikuar 13 të burgosur me COVID-19, as drejtoria e burgjeve dhe as ministria e drejtësisë nuk kanë bërë një reagim për situatën, ku të bënin të ditur edhe masat e marra në burgje. Nga ana tjetër, në paraburgimin 313 forcat operacionale kanë vendosur perimetrin. Në fillim të muajit prill në burgun e Rogozhinës, juristi i këtij institucioni infektoi drejtorin dhe një punonjës të burgut me COVID.